Përshëndetje të gjithve. Sot, qeveria ka miratuar një seri vendimesh të rëndësishme në kuadrët politikave të mbrojtjes dhe përfshirjes sociale për kategorit në nevoj dhe zgjerimit të mekanizmeve që mundësojnë mbështetjen sociale të grupeve të dizavantazhuara dhe fuqizimin ekonomik të tyre në përmjet integrimit në tregun e punës, duke miratuar një vendim i cili vjen në zbatim të ligjit për ndërmarrjet sociale dhe përcakton format e mbështetjes në përmjet subvencionit për ndërmarrjet sociale për periudhën 2023-2025. Ky vendim krijon për të disatën herë pra, sepse vjen si një vendim i dytë pas miratimit të ligjit ndërmarrjeve sociale, krijon fondin e mbështetjes së ndërmarrjeve sociale në vlerën 240 milion lek për periudhën 2023-2025. Format e mbështetjes së ndërmarrjeve sociale në përmjet subvencionit do të bëjnë të mundur që individ nga kategorit e dizavantazhuara, të cilët janë pjesë e programeve të mbrojtjes sociale, apo pjesë e programeve të papunësisë, të mundet të angazhohen në ndërmarrje sociale, pra të punësohen, duke mundësuar që shteti të subvencionojë pagën minimale për ta, për një periudhë 3 vjeçare, dhe gjithashtu edhe kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore për këta individ. Kjo form pra e re e ndërmarrjeve sociale vjen gjithmonë për të mbështetur organizatat jo fitimprurëse, të cilët hapin forma të reja të ndërmarrjeve sociale me qëllim që të integrojnë në ta pra pikërisht këto individ të kategorive vulnerabël. Një ndër elementet përveç të gjithë kritereve që duhet të plotësojnë ndërmarrjet sociale, pasi të përfitojnë statusin e ndërmarrjes sociale, është që deri në 50% e të punësuarve në këto ndërmarrje do të jenë individ të cilët janë pjesë e skemave të mbrojtjes sociale dhe e programit të daljes nga programi i ndihmës ekonomike. Pra, këto format të mbështetjes që ne jemi duke zbatuar vijnë pikërisht në kuadër të fuqizimit ekonomik të personave të cilët janë në moshë aktive pune, pjesë e programeve tona të ndihmës ekonomike, por që tashmë kanë mundësi të riintegrohen në tregun e punës, duke bërë të mundur që shteti për një periudhë 3 vjeçare në këto ndërmarrje sociale të mbulojë pikërisht pagën minimale dhe gjithashtu të subvencionojë edhe sigurimet shoqërore dhe shëndetësore. Ne kemi punuar fort për gjatë gjithë këtyre viteve për të bërë të mundur pikërisht integrimin dhe riintegrimin e familjeve dhe individve që janë pjesë e programeve tona sociale në tregun e punës nëpërmjet aftësimit profesional dhe punësimit të tyre. Vetëm për gjatë vitit 2022 ne kemi mundësuar që më shumë se 3600 persona cilët kanë qenë pjesë pra e programit të ndihmës ekonomike të punësohen dhe të futen në kurse të formimit profesional. Fondi social është një tjetër mekanizëm që mbështet qeveria shqiptare në funksion të rritjes dhe të zgjerimit të programeve sociale dhe të shërbimeve sociale në bashki, në mënyrë që të kemi edhe mënyra alternative të mbështetjes së grupeve të dizavantazhuara, po pikërisht ky projekt vendim, pra ky vendim që u mor sot nga qeveria shqiptare, lehtëson ndërmarrjet sociale në aspektin e subvencionimit të pagës minimale dhe subvencioneve të kontributeve shoqërore dhe shëndetësore në drejtim pikërisht të integrimit në punë të grupeve dhe, apo të personave të dizavantazhuara për një periudhë 3 vjeçare. Kërkohet si kriter bazë që ndërmarrjet sociale që e kanë përfituar statusin pra të tillë të kenë një plan biznesi, duke garantuar gjithashtu që në 3 vitet e ardhshme këta persona të jenë të punësuar, pra të tregojnë që do të kenë qëndrueshmëri edhe më gjatë në këto struktura, në mënyrë që edhe punësimi i tyre të jetë një punësim i qëndrueshëm dhe që këto ndërmarrje të vijojnë pra që të zhvillohen në mënyrë që edhe persona që do të punësohen nga kategoritë vulnerabël të mundet të riintegrohen në tregun e punës dhe në jetën sociale. Faleminderit. Ka pyetje? Përshëndetje, sot është miratuar një projekt vendim i propozuar nga Ministria e Mbrojtjes për vlerësimin e riskut nga fatkesit në nivel qendror. E thënë kështu duket pak
abstrakte dhe jo shumë e kuptueshme. Në fakt është një vendim shumë i rëndësishëm që ka të bëjë me futjen në një fazë tjetër, në një nivel tjetër të planifikimit, të projekteve tona, të politikave tona, të përballimit me emergjencat civile, të mbrojtjes civile, natyrisht edhe antarësimin, mekanizmin europian të mbrojtjes civile, të cilin e kemi realizuar para pak muajsh edhe tani është vënë në efektivitet, na sjell jo vetëm mbështetje në raste emergjencash, por na sjell më pranë edhe gjetjeve të fundit, arritjeve të fundit të teknologjisë, si dhe mënyrës shkencore se si parandalohen, se si planifikohen burimet për të parandaluar më mirë përmbytjet, tërmetet, rëshqitjet, risjet teknologjike, zjarret në pyes, si dhe sëmundjet infektive. Këto janë 6 grupet kryesore që identifikohen edhe në këtë projekt vendim. Thashë është abstrakte, por në fakt na ndihmon shumë për të qenë më eficient. Pra është edhe ekonomi. Sa më mirë ti kemi të identifikuar risjet, aq më drejt do t'i alokojmë burimet. Pra në vend që një buxhet i caktuar të shkojë në një projekt apo në një program për të përballuar një risk më të ulët ose një fatkeqësi të pritshme me një risk më të ulët, në fal analizës shkencore që ne kemi bërë dhe që sot është kthyer në një projekt vendim, burimet do të alokohen me prioritet atje ku duhet në kuptimin e në këndvështrimin e riskut. Duke i shtuar pastaj edhe databazën që do të popullohet dhe ka filluar të popullohet me imazheri satelitore dhe vitin tjetër dhe me imazheri të droneve, do të kemi mundësi që të kemi një ajo quhet big data, pra të dhëna të mëdha lidhur me historikun e përmbytjeve dhe të fatkeqësive të tjera, të zjarreve, kombinuar dhe me indikatorët e riskut dhe me teknologjitë e reja që sot në fakt janë në zë, janë në kohë, si inteligjenca artificiale, do të kemi mundësi të arrim me pak shumë, do më thënë, me pak burime të marim maksimumin e eficiencës. Është një temë e gjërë që ne sapo kemi shtruar bazën ligjore për mes kësaj VKM-e, natyrisht do duhet punë për ta përkthyer në politika dhe programe, por gjithsesi është një, siç e kam thënë edhe më parë, është një futje në një fazë të re, është një kapërcim, ky do të jetë ndër të tjera dhe viti i mbrojtjes civile, sepse shumë projekte kemi miratuar, financimi, kredia italiane për 30 milion euro, antarësimin në mekanizmin europian të mbrojtjes civile, strategjia, harta e riskut, të gjitha këto pra janë përparime të mëdha në një përballje më të mirë me të gjitha fatkeqësitë natyrore ndaj të cilave për fat keq vendi dhe rajoni ynë janë shumë të ekspozuara. Faleminderit. Ngjelida me Vision Plus. Zot ministër, pas ngritjes së qendrave të rekrutimit, a keni një shifër sa të rinj janë përgjigjur thirrjes tuaj për të bërë pjesë e ushtrisë shqiptare? Keni besoj i referoheni fushatës që kemi filluar para pak javësh, natyrisht ka një imazh të ri në qendër të qytetit, edhe të falenderoj për pyetjen se mbjet mundësinë që ta përsërit thirrjen në qendër të qytetit të Tiranës, pranë sheshit Skënderbeu është vendosur një qendër mobile rekrutimi moderne me shumë afër të rinjve dhe të interesuarve me informacion të plot në audio, në video, në historikun edhe aktivitetin e forcave të armatosura, si dhe të gjitha përfitimet veç atyre morale dhe dignitetit edhe krenarisë që t'jep të qenit antar i forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, edhe përfitimet e tjera të cilat me gëzim e them që janë në rritje. Këtë vit ushtarakët tanë, të gjithë ushtarakët nga ushtari bazë dhe deri te generalët paguhen 40 afro 40% më tepër se sa vitin e kaluar, shtuar edhe një paketë sociale për cilin po punojmë. Kryeministri dje ka folur për strehimin social, ushtarakët e rinj, çiftet e reja të ushtarakëve, por dhe ushtarakët e tjerë në nevojë për një banesë, do të kenë lajme të jashtëzakonshme, lajme shumë të mira, si për kredit buta, ashtu edhe për disa forma të tjera, të cilat akoma nuk i kemi bërë publike, po shumë shpejt do ta bëjmë publik një projekt fantastik për strehimin e ushtarakëve. Pra, kjo është vetëm një nga aspektet e paketës sociale, të gjitha këto bashk i japin shumë më shumë arsye të rinjve deri në moshën 27 vjeç për të regjistruar edhe për të futur në procesin e rekrutimit. Jo vetëm në Tiranë dhe në disa qytete të tjera,
do të apim qendra të tilla moderne rekrutimi, më pyetët konkretisht për një numër, nuk kam një shifër sa është dinamike në çdo moment ka të interesuar, s'kam një shifër sot për të ndarë me publikun, është proces, por pa dyshim që dhe kjo form marketingu ka dhënë rezultat, sepse nuk ka rëndësi vetëm ta dim ne se çfarë përfitime ka të jesh ushtar i forcave të armatosura, apo ushtarak, duhet edhe ta komunikojmë përmes marketingu. Dhe ajo kiosk, apo container modern që shikoni, është një nga format tona të marketingut. Me sloganin, bëu versioni jutë më i mirë. Minister, e si në ekonomi nga televizioni ABC, po bëhen gati 3 muaj që shkur në hapsir janë lëshuar 2 satelitë Shqipëris. Duat ju pyes, a janë marrë të dhëna konkrete, kush për përpunon ato dhe çfarë rezultati, pra si janë përdorur ato për në një rezultat konkret nëse janë përdorur deri më tani? Po, është fillimi, natyrisht nga janari, sa po ato janë lançuar, kemi filluar të marrim imazhet dhe para, ne marrim çdo javë, të paktën 4 ditë në javë marrim imazhe nga 2 satelitët, të cilat përpunohen nga ASIG, nga Agjencia për Informacionin Gjeoapsinor. Ty kemi staf shumë të mirë të specializuar, një nukël të që po dedikohet për punimin e imazherisë, si që thash, po bëhet dhe gati, madje do shtohen edhe në numër, edhe trajtimi i tyre me pagë do të jetë goxhami i lartë se sa në të kaluarën. Për hirë së vërtetës, gjithë punonjësit IT apo high-tech, si që i quajmë ne, do të kenë një trajtim të posaçëm në bazë të një baze ligjore që po punohet, me pagë kanë fjalën. Pra, ky nukël merr imazhet satelitore dhe i përpunon ato me gjuhën e përdorshme apo të kuptueshme nga çdo institucion. Tani, edhe ky procesi i ndërgjegjësimit apo i edukimit të institucioneve potenciale që mund të përdorin këtë informacion, nuk është kaq i thjeshtë dhe kaq i shkurtër, kërkon kohë, në radhë parë të kuptojmë fuqinë e imazherisë satelitore, për shkak nga përdorimi në bujqësi, apo në infrastrukturë, apo në përballimin e emergjencave civile, e tjera. Ne bëjmë takime të disa niveleve, edhe të nivelit lartë të ministrave, të këtyre institucioneve që potencialisht mund të përdorin imazherinë, takime prezantuese me fuqinë e imazherisë, pra ku mund të përdoren për të marrë vullnetin politik, të cilin e kemi, sepse kjo punë filloi me një grup ndërinstitucional punë, pra ishin përfaqësues nga të gjitha këto ministri që hartuan projektin edhe ndoqën gjithë procesin, pra gjithë projekti i blerjes shërbimit satelitor është bërë që në gjenezë në përputhje me kërkesat dhe interesat e institucioneve të ndryshme. Por mundësia është edhe për te ati grupi pune, për shëmbë dhe bashkit mund të përdorin imazherin, apo në një të ardhme të afërt, pasit ta kemi ndërtuar edhe ne vetë atë procedurën se si, edhe mënyrën se si, mund të hapim edhe për investitorët privat të interesuar, ose për investime private të interesuar, po themi një ferme madhe bujqësore, mund të ketë nevoj për imazheri satelitore në proces gjatë një muaj për të parë se si shkon në periudën e sëmundjeve të ndryshme me analizën e vegetacionit, mund nxjerrim të dhëna shumë të mira. Këto mund t'i përdorin institucionet, po mund t'i përdorin dhe investimet private. Pra, e di që u duk pak e ngatruar, por puna ka nisur, imazhet vinë vazhdimisht, jo gjithmonë janë të kolauduar dhe ka nevojë për punë, është ASIG-u që po specializohet edhe po i përpunon ato. Janë edhe në varësi të motit, natyrisht nëse është një mot me re, imazhet nuk janë shumë të përdorshme, por janë periodike, janë të vazhdueshme, çdo javë, të paktën 4 herë në javë, ne marrim imazhe, pa tjetër që na vlejnë, po ndërtojmë një, po kemi dy korsi pune, një korsi është puna rutinë, që do të thotë, çdo ditë bëjmë nga një segment të Shqipërisë fotografi, teknikisht po e shpjegoj, me një fotografi, fotografohet një shirit që i bie nga veriu në jug Shqipërisë prej 5 kilometra. Dhe në rast se puna rutinë është që ne marrim një 5 km që po themi në çdo fotografim derisa të mbulojmë gjithë Shqipërinë. Pra, ne vazhdimisht do punojmë për imazhin vjetor, po e them kështu, të Shqipërisë të plot, i cili është i përdorshëm nga kushdo në institucionet, por edhe me detyra specifike. Pra, nëse në një zonë caktuar, po themi gjatë gushtit, Ministria e Mbrojtjes, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, ka nevojë të monitorojë Karaburunin, jugun e Shqipërisë, çdo ditë, edhe ditë pas dite,
ne do ta bëjmë të në mënyrë të posaçme. Pra, korsia tjetër janë me porosi nga institucionet ndryshme. Greta Bullari, MCN Televizion. Së fundmi, një kompani koncensionare e zotëruar nga Castrati Group ka nisur të zjeroj aktivitetin e saj në ish depon e minave në Porto Romano. Keni djeni, zoti minister, lidhur me këto punime nga një subjekt privat, pyetja e parë? Po, kam djeni që në ratë parë duhet të them që ka një interes të shprehur nga një investitor në Porto Romano për të zjeruar aktivitetin e vet në një sipërfaqe prone, e cila pjesërisht është në pronësi të ose në administrim të Ministrisë së Mbrojtjes, pjesërisht jo, nuk është një pronë e përdorur nga ne, nuk është një pronë në planin e prapjes, se tani këtë termë kanë mësuar pothuajse të gjithë, pra nuk është një pronë në planin e prapjes. Gjithsesi, edhe ato prona të cilat ne nuk i kemi në përdorim, por i kemi në inventar administrimi, kërkojnë një procedurë për tu marrë. Ne i kemi dhënë ato në dispozicion të zhvillimit të Ministria e Financave dhe Ekonomisë. Ajo është ministria që bën administrimin për zhvillim. Ne jemi një ministri zhvillimi. Ne thjesht asetet që kemi dhe nuk i kemi në përdorim, i kemi deklaruar atje, por ka një procedurë. Pra duhet aplikuar, duhet bërë verifikimi, bëhen hartat, planimetrit, jepet okay nga Ministria e Mbrojtjes dhe mpas Ministria e Financave dhe Ekonomisë bën kontratën me investitorët e interesuar. Është e vërtet që kemi sinjalizim që pa mbaruar gjithë kjo procedurë, aty ka disa kacënime të pronës në kuptimin e punimeve që po zhvillohen në port, që sipas informacionit që kam nga komanda e forcës zetare, kanë hyrë edhe në pjesën që është ende në administrimin e Ministrisë së Mbrojtjes, pjesërisht. Kemi bërë atë që duhet të bëjë çdo institucion, tre kallëzime në prokurorinë e Durrësit dhe shpresojmë që edhe institucionet e tjera do bëjnë detyrën e tyre, pra nuk do lejohet që të ketë prekje. Pavarësisht se nuk është një pronë, e sqaroj edhe njëherë, me prezencë të forcave të armatosura, në përdorim të forcave të armatosura, apo në planin e prapjes. Gjithsesi, burokracia është burokraci, ndonjëherë duket si e pa kuptimt, edhe po të shikosh në territor, me të vërtet që kemi trashëguar mbi 1000 e ca asete nga gigandomania e kohës e kaluar, të cilat pjesën më të madhe, rreth 1000, nuk i kemi në përdorim dhe i kemi dhënë në dispozicion të zhvillimit, dhe dikush mund të thotë pse e mbani të bllokuar, ndërkohë që këtu s'ka asnjë ushtar, s'ka asnjë magazin, gjithçka është e rënuar, pse mos zhvillohet? Të zhvillohet, po burokracisë s'kemi ç'i bëjmë. Letrat janë letra dhe për këtë arsye kemi kallëzuar 3 herë në prokurorinë e Durrësit. Ja, dytë në fakt lidhet me ish ministrin Arben Ahmetaj, nuk e kemi parë së fundmi as në mbledhjet e grupit, por as edhe në parlament. E keni komunikuar ju, zoti Peleshi, me kolegun tuaj dhe çfarë shpjegimi jepni për hetimet ndaj tij? Së pari nuk është etike që të më pyesni për një koleg tjetër, së dyti për të shuar kuriozitetin tuaj, dije kolegu ka qenë në parlament, për shembull. Ka qenë në parlament. Faleminderit.